Lëvizja Socialiste për Integrim ka zyrtarizuar emrat e tre kandidateve gra për garën zgjedhore të 21 qershorit. Kryetarja e Lëvizjes së Gruas për Integrim, Klajda Gjosha, nga Selia e LSI-s, bëri publike tre kandidatet për Gjirokastrën, Bogradecin dhe Prenjasin, përkatësisht kandidatet Zamira Rami, Diana Mile dhe Miranda Rira. Aktualisht, zonja Rami është prefekte e këtij qarku, matematiciene, njëkohësisht kontabiliste, e cila ka ushtruar më së miri detyrën e saj në të gjitha funksionet që ajo ka kryer deri më sot. Miranda Rira, aktualisht zonja Rira është deputete e Kuvendit të Shqipërisë dhe gjithashtu sociologe, pedagoge në Universitetin e Elbasanit dhe të Tiranës. Diana Mile, me profesion arkitekte dhe me një eksperiencë të gjerë në këtë fushë. Zonja Mile është gjithashtu një pedagoge shumë e nderuar me eksperiencë të gjerë edhe në Universitetin e Tiranës. Në bazë të marrëveshjes elektorale me Partinë Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim ka të drejtën të propozojë në koalicion 15 kandidat për kryetar bashkie nga 61 që janë gjithsej. LSI do të propozojë kandidatet e saj në Berat, Lezhë, Gjirokastër, Kukës, Delvin, Pogradec, Kuçov, Skrapar, Vorë, Çerrik, Përenjas, Selenicë, Mallakastër, Kolonjë dhe Bulqiz.